Përshëndetje miq të dashur. Jemi këtu përsëri në sezonin e dytë të emisionit Elite Zone. Djeki! Tregoma e ki pas në i famën të famshme. A ki pas diçka me tjetër? Cila është modelia që ka marrë guximin të paraqitet nude? Unë për veti nuk është që e bëj për përfitime. Mesafirin kryesor për këtë edicion. Bosho më madhe në pej që djali jote ka vjen i Ferrari. Sa është e pështirë një majtë familjën edhe papë planin e bashkë shumë. Këtë herë në rubrikën pa mare, kom vendos një tjetë dë basketbolista. Shumë simpatikë. A ju kanë duhet me në zona i kifozën mas lojve? Sé que esto es real. No perdí de conocer más. Yo. Ma boni me ty. Ma boni me ty. Jo, ta nuk është sinqeritet e tregojmë. Me së dashur, këtu jemi fundi edhe këtij emisioni.